Den njerë infark më knosh, tash pensioner vish dhët me mor nëj ajt poste. Më njëse, valoj, së parë jetë kërka, ish pensioner të shfija. Mili për knosh jetë njerë, qëtë për këshyrë, lunë nëj zhenë. Fa, birë, hajde pre birë që kamë të mësë, që që të në park, hajde në rrimë, folëm. Njëk veç të më kajtë, ymërin, ma hangre të më kajtë, një, hajde mo. Nuk moj, ta më ndu si kur të mdela e aj dreje që me të fërk në këm len. Së më len asullun. Të prevoj qështu në ashtu më shtërngu pak. Karjerë, karjerë, shpët i a dreqa, femën, ashtë kësh, kështë, kështë, 5 vjetë, a ku njështë mi shkryuës, ku se mi shkryuës, duhet i që ku me ti qëka është. O, birë, hej! Po qka pëmë s'ilësh mërë se më trëllove të më s'jelë, të më s'jelë. Hajde unë që, qa kije? U trëllove ti ullën ullën që për jetës për trëllove në. Qa kije? Ullë, ullë, që urna. Qa ki? Qa ki? Kushe që kështë? Zibra se një për të pojizmë. Ma hishma më stangre hishak. Lili, më t'me lëto, hajde, atë dilkni, bro. Qa kije? Qa ki? Qa ki? Zoj me shkru pirë. A halo me qëto, a? Halo me qëto! Po pse brez po guze me shkru, po hajdi kap kry pun, s'ki shka ma s'jel mo këto kilimili më zumba, shkru i kilimili e o kry! Shkru i kilimili e o kry, ja qova kilimili. Qysh mor kilimili ja qova jen men? Pa më tha ti shkru i kilimili krye, kilimili ja shkruva! O, ku për mu që ma hongë në një, po nuk thash mërë mi shkru kështu kilimili, po kap e shkruj, fërcuaj, mle dhe vetën shkruj. Shka mi shkruaj, mle dhe vetën hamëm, nuk e ke po, të ku që shkru, s'ka shansa mi shkruaj, nuk ka shansa mi shkruaj. A ti më farë seksi është qysh, qa mi thonë, haj, qa mi shkruaj? Kalëzëm ti muë, qunë kontë, kalëzëm qysh mi shkruaj. A qysh mi shkru, a ti shkruaj në? Ti fa në shkruj mi shkruaj. Po shkruj, pra, Po qysh me shku, po qysh me shku, shkuj me shkronja, shkuj në telefona, shkruj në letra, shkruj... Të më lagjevati. O ti. Lili. Shht. Obre mos e i ka dhe vjetë. E të të lejë me super me ta. Qysh me dhemi shkruje, kalla i se. Ka, ka për mu, po qërë be banu pak ma gentleman bre, shkruj pak. Për shumull, pak banu ma romantik. A përdin, shkuj për shumë, mërë një qëndrime shkuj, në natë, të erët, në ndritën e qërimit. Nuk ka dega jo, bërë. O bërë, nuk ka dega jo, na i dishka ma dashuri. Po qështu fillan e bërë, kjo është një romantike në qiri. Pa ja, romantike që një ofdi tjena këtë familja. Se? Na ka këpu të rrima banderin. Kënë me qire jena. Valoj, pre birë nuk di shka pa thamvish, me posën që të punën tonë, ku merë mëre me bon femen, ku merën me posë femen që a i kisha shkru, as kisha lon sen, pa i bles kisha lon sen, pa po për tonë. Po bre, po i shkru në të, se kje qysh është aja, se valoj, ku të këshyru njerë me shikim, qysh e më konë, më ka këshyru, op, hina në nara, hina. Se është e mirë është. Ma ti e hina nara. O ti, o smotanë, qifti qështu pi preshka femnet. Ty po tam, se pasha zotën, se po baj be kur femen s'ki me nëzoti. Unë s'ka me nëzot femen da? Me që ta kryj kur femen s'ki me bo. Evë të thoft, goja jora, bitë të thoft. Unë s'ka me nëzot femen da? Kur s'ki me nëzot? Shilik, qëri punët e tua, qëri punët e tua? Po qështu më stik, që është punët e tua në ata që s'pion gojnë juve, se më kujtuat si sën. Qa të kujtuat? Ska herë! Ska pra këtë në herë, ska këtë në herë, ska këtë në herë. Moje vjetën. Të moqëm të një herë. Shkave të një herë? Lje, keni knoqëm të një herë. 5-10 mësita keni pasë.
20 mësita. 20 mësita. Plus asojna kanë hargju pore 10.000 euro. 20.000 euro. 20.000 euro, që mi posë 20.000 euro, kisha gëksu femna. Pidjall, a po pe Coca-Cola shumë, a? Je fond. Fond, së unim katunar. Këpër djalli mirë, më kujtua që sëtë, ku i kom dollë Sofis për para, osi mi dollë tinkës për para. E shu kjo i të pakuzoj ka asë me goksu nërsi femnes. Ko është bësë pakuzon? Ti? Lebre, lebre. Që? Lebre kështë i punë të tua. Për lebre se ka kanë morë grunë se ka dita për tërkrohe, s'ka të tërkrohe. Për ti, të ty këtë e ju, ju e këni morë grunë, nuk e këni dita a ke morë për gru, a ke morë me punu, me hjek ple, a me shku me mje lëp, a me anë e anë e 100.000 sene, po qëfar për. Merën si jenë kotë knaqëta. Ska jenë kotë knaqëta, a këni posë i këgjosht ju? Jo. A ke posë iPhone 6 që a këni posë? Jo. A këni posë firma Gucci? Qa? Gucci. Proda! Ja, si s'kem pos. A kini pos Sen Valentin, jo? Jo. Po, me rëndësi, kem pos dashni edhe gjithat mirat. Dashni ke pos, a? Dashni. Je bre pi ko, qire bre bir... Qire bre pi... Mrogër, që? Tu i shkru sën të mrogër, që? Oa, bre... Kap, ngëp, shkruj. Qka? Një thesh kumpira. Një thesh kumpira. Mresht mova këtë vogël. Që është dush. Një loket bardh. Një loket bardh. Edhe dy pudinka... Vanille. Dhe për din ka vanille. Shkruj! Ja shkruva birë. Qaj shkruj të? Qysh be birë, qaj shkru ta më thadë? Një thes kumpirat madhe ja shkruva. Po, kush thamë një thes kumpirat? Ti më në më thamë, në ula krytë të më thadë, tu anë qështu. Po jo mërë stashu një thes kumpirat, në kështu menu, qa mi shkru? Qysh, ja ke... Një thes kumpirat, një lokën ja shkruva, për din ka zdi shkanta. Po, tash, që të thirë, që? Fërë, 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 Po, kumpiri vetë, vëlla. Që përdet? A je kumpiri, po. Që përdet? Ma nanën, ma nanën sin. Ma mërë di nanën, kam në që ta du të mashon. O, nështu i toj, krejt, shush është ta jërë sojnë të shumë. Ti, ti, nani. O, e dijat, është ti në mashon në njëri në ujë. O, shush është ta jërë seksi me të shumë këtë familjës kolidhje. Unë që mërë, që më hangë në imrin. Të më smujtë më shku një femne. Po, birë. Koko, jo t'kesh me roj burë me thyqet mrazë. Koko. Po, birë. O, rrëqke, rrëqke ti përën. Po, birë. Po, rrëqke. Po, birë. Po, lë bërë. Kësa është ora? Dëmë dhejtë seks. A? Veks, më dëmë dhejtë njëmi njëmë. Gëmë. Po, birë. Po, lë bërë. Birë. Po, lë bërë, po, lë. O birë. O, falë o birë. O, falë bërë. Do këtë mutë për dëmë mëllat legë. Ani bësë ma lirje. Ka në ju shpi. Fila. Më shle të bojnë drekë nësë ha. Ani. Ha, që i kalëzaj, i kalëzaj. O birë. A me tiru këm birat. O, në, në. Se le opë tonë, vej. O birë. O birë. O birë. Kënë marë pithë o birë, ej. Ku, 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 kam dune për ti? Qësë marë birë? O birë. Qa bobre, qu, qa kije, qu. Qa kope. Në moshën e një, qu, hajde. Qu. A komën si një pytje? Oj, mëte që s'ka mu si një pytje. Mëte ja pytje, po përgjitja, po të me njëherë. Sa pa të vishmer shkruj, a për të njëshin flet, a vishë shkuj pytje? A për të diktim, a shka do, a kote kush flet, përti? A ko, a për të hartim e po? Shka, fërë, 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 fërë. Referat, Roman! Shuj, bre, ju lutëm, përë, fërë. A komën si me të rëgjë që... Po, Hey, shilikojnë, unë i kam zhej, po anë i kam zhej kur spitali, unë i kam zhej, a kam shpinë të spitali. Hadishtu, hadishtu, këtë pikible, këtë pikible. Ish pak që përna rukë për moja. O, birë, birë, o, birë. Ha, mu për thira? O, e ti birë, për dashka me thirë. Falë, lurë, da. Spitali. Spitali? A, i në spital që të usë, unë i kretjem smu. Që se të ke femë në spital me shku? Jo, mos jeti, mos e kjeti, një kartë ma në rrusëm. Mos e kjeti, në vesh pak, mos e kjeti, po mdo këtë mu spitalje, që anina i, kom, që anina i ki spitalin, tani bomit mu këthyje që të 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 të, a, o, fam, falje. E këm prek mirë, e këm prek mirë, paloj e prek, e përja që ta, dore që, o, këm, përja që ta, dore. Nuk ka me loqit ala të mujtë, s'ka me loqit a! Ne se s'ka me loqit ala të mujtë... Që spitali... Ja ty, Benedikua spitali, se gudës? Me shë gëti.
ti, a ke dolë me nëzëm peshë të mërishë? Ka me shkua ne, ka me boj kontrola, shkojmë bashkë. Se këta e s'pon me këtë me këtë s'fotona. Hajde me hoqë, shkojmë këtë. Këta ko kanë s'motona, në me hoqë sot. Bir, po bir, bir, po bir. Ha! Bir, bir, e ke prik, e ke prik! E ke prik! E tani, ma një është gëtë... Ma mjë qëshkaj, se në kodë sotit me konë me famën, është mirë dhe më ndo për i famën, se shë Valentini dhëtë mi blje dhe rotë. E ma mjë është dhe në rëtë të thomë, se e le që kanë. A mo që ta pjesë ka me lojesh, a ta e zarë panjera kështë. Hezë bre, bje, hezë bre, një plak me ta morë femën për ty, për ty në kje.